I thash Xhelil Gjonit, që më telefonoi, të lutem shumë, nëse ka mundësi, i thuaj doktor Berishës, para se të shkoj ke studentët për të folur me ta, të kaloj nga unë. Berisha erdhi në shtëpi të kun, nuk bëm shumë muhabet, unë thjesht i thash që do bësh ti atje, kanë thënë ato të komitetit Ju e partisë, njënit për para zonën e Berisha? njëfja. E njëfja për para, kisha takuar për para, kisha lexuar dhe artikujt e tij që kishte shkruar, e kisha takuar në takimin Me me intelektualet. intelektualët, kështu që pak a shumë e njëh. Dhe i thash vetëm të lutem një gjë, do të thuash atyre studentëve, grupit të studentëve, që ata se majtën fjalën, prandaj edhe unë zvajta. Por në qoftë se të nesërmen ata shkojnë, unë do të vike ata. Vetëm këtë, asgjë më tepër.